Kiara do të shpërthej nga xhelozia e Luizi shfaqet në përqafime me bukuroshën shqiptare por i bën gjestin romantik. Kiara dhe Luizi janë nga çiftet më të preferuara të komentuara në Shqipëri. Dyshe të cilët janë takuar gjatë qëndrimit në shtëpinë e Big Brother vazhdojnë të jenë të lumtur në krahët e njëri tjetrit dhe shpesh ndajnë me fansa pjesë nga bashkëtesa e tyre. Së fundmi u publikua një foto ku shihet Luizi tepër i afërt i përqafuar me Sara Hoxhën që është edhe bashortja e Ledri Vulës, por kjo foto është realizuar gjatë xhirimeve të filmit Në Kuadër të Dashurisë, ku Luizi dhe Sara janë në ndërrolet kryesore. E duket se Kiara ka qenë gjithmonë xheloze, e reagimi saj kur të shokët të përqafim nuk do jetë i bukur. Me sa duket, Luizi ka ndryshuar mendjen pasi pak orë pas këtij postimi duket se në adresë të moderatorës ka shkuar një buqet e bukur me lule. Përmes fotos në Insta Story jo ka treguar se ka marrë dhuratë buqetën me lule dhe madje edhe një pusull ku Luizi shpreh të gjithë dashurinë për të. Ndërkaq që Luizi përveç se dhuratës romantike i ka bërë edhe një dedikim në Insta Story. Kujtojmë se Kiara së fundmi është pjesë e Dancing with the Stars Albania, teksa është bashkë moderatore në këtë emision në dhomën e VIP-ave. Duket se Luizi është më së i dashuruar me të dhe kohët e fundit të tregon her pas here. Krisht, e dua sa e mirë është, ka shkruar këngëtari në postimin e Insta Storyt ku shfaqet partnerja e tij. Dyshja duken tepër të lumtur me njëri tjetrin. Teksta ka pasur edhe shumë fjalë se Kiara është në muajin e dytë të shtatzënisë. Nëse është e vërtet, kjo pritet të shihet me padurim në puntatat në vijim të Dancing with the Stars.